Njoftime pune mbi pozicionin menager agent shitjesh. Kompania CAS Albania është interesuar të punësojë një punonjës agent shitjesh. Aplikantit i përkas moshës 20 deri në 45 vjeç, me ose pa eksperiencë pune, me ose pa makinën e tij personale. Ndërkohë prioritet kanë ata individë të cilët kanë makinë personale, mund të punohet dhe në çift. Ofrohet një pagë bazë me përqindje mbi shitjet. Kompania CAS Albania e lëshon këtë njoftim në të gjithë Shqipërinë. Ndërkohë për çdo informacion të mëtejshëm, ju mund t'i drejtoni numrit të kontaktit, i cili është 069-69-39-744. Kompania AS gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës agent ose agente tregtare. Ti përkas moshës 20 deri në 45 vjeç, preferohen të jenë individ të komunikueshëm, ata persona që të aplikojnë për këtë profil. Gjithashtu preferohet që të kenë makinë personale. Ofrohet një mundësi punësimi dhe në çift, ndërkohë ofrohet një pak bazë shumë e kënaqshme së bashku me përqindjet. Të gjithë ata të cilët janë të interesuar mund të telefonojnë nga ora 10 deri në orën 15. Ndërkohë kjo kompani ndodhet në Tiranë dhe numri i saj kontaktit është 069-22-08-339. Kemi një tjetër aktivitet i cili merret kryesisht me shitjen e produkteve të bylmetit. Është interesuar të punësojë një punonjës menaxher shitjesh. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune, ofrohet një pagë kënaqshme së bashku me përqindjet. Ndërkohë ky aktivitet ndodhet në Tiranë. Ju gjithashtu mund të kontaktoni në numrin e kontaktit 067-67-00513. Kompania Waterlife gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës menaxher shitjesh. Punonjësit i përkas moshës 20 deri në 40 vjeç, të jetë i pajisur me makinën personale. Gjithashtu aplikanti duhet të ketë një komunikim të mirë. Paga fillon nga një rrok bazë prej 60.000 lekë të reja, gjithashtu dhe përqindje. Ndërkohë fitimet janë të pakufizuara sepse ka bonuse javore dhe mujore. Kompania Waterlife e lëshon këtë njoftim për të gjithë Shqipërinë. Ndërkohë, me këtë kompani ju mund të kontaktoni edhe nëpërmjet numrit të kontaktit, i cili është 069-43-03-366. Kompania Blue Filters gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës agent ose agente shitjesh. Kryesisht aplikantët i përkasin moshës mbi 20 vjeç. Të jenë të aftë që të punojnë në grup, të kenë një leje drejtimi, klasi B, të kenë një makinë të vogël pra, të jenë të komunikueshëm, të kenë aftësi bindëse në reklamimin dhe në shitjen e produkteve të kompanisë, ndërkohë puna është me kohë të plotë, ofrohet një pagë bazë së bashku me bonuset. Kompania Blue Filters ndodhet në Tiranë. Ju gjithashtu mund të dërgoni CV-t tuaja në adresën e emailit të bluefilters.tr@gmail.com. Ose mund të kontaktoni kundrejt numrit të kontaktit i cili është 069-24-01-442. Henry Hidrosanitare gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës agent shitjesh dhe shofer, ndërkohë aplikanti duhet i bëjë të dyja pozicionet e punës, të ketë eksperiencë pune, të ketë patentë të klasit C, ofrohet një pagë kënaqshme. Henry Hidrosanitare ndodhet në godinën Henry tek autostrada Tiran-Durrës, kilometri 7 pranë QTU në Tiranë, ose për çdo informacion tjetër ju mund t'i drejtoni gjithashtu dhe numrit të kontaktit, i cili është 068-20-21-089. Agjencia imobiliare First Invest është gjithashtu interesuar të punësojë një punonjës në pozicionin agent imobiliar. Aplikanti duhet i përkas moshës mbi 23 vjeç, të ketë arsim të lartë, të njohë gjuhën angleze, të njohë programet kompjuterike Windows, ndërkohë puna është me kohë të plotë. Pagesa bazë pra bëhet në bazë të komisioneve. Agjencia imobiliare First Invest ndodhet në rrugën Foto Xhavela në Tiranë. Gjithashtu për çdo informacion tjetër ju mund të kontaktoni edhe në numrin e kontaktit, i cili është 069-28-62-514 ose të dërgoni CV-t tuaja në adresën e emailit info@firstinvest.al. Kemi një tjetër agjenci imobiliare, është agjenci imobiliare Find Home, është interesuar të punësojë një punonjës në pozicionin agent imobiliar.
Ndërkohë, aplikantët duhet të kenë eksperiencë të mëparshme në shitje në teren, preferohet kryesisht në sektorin imobiliar, të jetë individ energjik, të aftë në komunikim dhe të kenë njohuri kompjuterike. Gjuha e huaj gjithashtu përbën avantazh për çdo aplikant. Ofrohet kushte të mira pune, ofrohen dhe orare fleksibël, ndërkohë pagesa është me marrëveshje. Të gjithë të interesuarit mund të kontaktojnë në numrin e kontaktit ose të paraqiten pranë zyrave të agjencisë. Atë numri i kontaktit është 069 40 52 322, ndërkohë agjencia imobiliare Find Home ndodhet në rrugën Ismail Qemali, tek pallati sipër Monopolit në Tiranë. Agjencia imobiliare Remax Infinity është një tjetër agjenci e cila është interesuar të punësojë një punonjës agent imobiliar. Preferohet që aplikanti të jetë me arsim të lartë, të përdorë kompjuterin në nivelet bazë, të mos ketë vështërsi të punojë në kontakte drejt për drejt me njerëz, ndërkohë paga është me përqindje. Agjencia imobiliare Remax Infinity ndodhet në Tiranë. Ju gjithashtu mund të dërgoni CV-t tuaja dhe në adresën e emailit kartelpage@gmail.com. Pasi qëri pasha turke është një tjetër aktivitet i cili është interesuar të punësoj një punonjës menager shqitjesh dhe agent shqitjesh. Aplikanti i cili do të aplikoj në bi pozicionin menager shqitjesh, duhet i përkas moshës 30-25 vjeç, të jetë me eksperiencë pune, të njohë zona Tiranë, Durrës, Kavaj dhe të menager shqitjet. Dërsa aplikanti i cili do të aplikoj në bi pozicionin agent shqitjesh, duhet i përkas moshës 30-25 vjeç, punohet kryesisht në zonat Institut Kamës Bathore, pra në Tiranë, duhet gjithashtu të ketë eksperienca pune, ndërkohë për punonjësit ofrohen paga të kënaqshme. Pasi qëri pasha turke do të gjeni në Tiranë, ju gjithashtu për të marrë një informacion të mëtejshëm, mund të drejtoheni dhe numrit të kontaktit, i cili është 069 56 40 407.